Luana Vjollca duket se po shijon në mbrëmjet verore me shoqërinë e saj. Ajo në një diskotekë në Tiranë shihet me një fustan të bardhë dhe shumë komode për të kërcyer, por një detaj habiti të gjithë, e sidomos vajzat që ndjekin bukuroshen. Ajo shfaq me fshesë në dorë duke fshirë lokalin ku po argëtohej. A e bëri për shaka apo humbi pa kontrollin nga alkooli? Këtë di vetëm Luana. Luana është këngëtare e njohur. E njohur si moderatore në programe të ndryshme në një nga televizionet publike, si Top Channel. Syri publikut e kapi fillimisht në daljen e saj si veli në programin investigativ Fiks Fare në vitin 2007. Më pas do të vazhdon të karrierën si moderatore shumë emisioneve, si Summer Fest, Top Fest e Djell, dhe do të rikthehej muzikës pasionit të hershëm. Në sezonin televiziv që sapo mbyll, Luana pati emisionin e saj Prime Time në Top Channel pa limit.